euro. Dhe çuditshmja që kishte bër disa media kishin nxjerrur që prenotimi kishte filluar, prenotimi prej 250.000 dollarësh, domethënë, për të shkuar atje. Pra, e shikojmë këtu që teknologjia po zhvillohet më së miri, po progreson masivisht, sisteme robotike të ndryshme po krijohen, aplikacionet shumë të rëndësishme, madje unë para 3-4 ditësh po eksploroja për këto video generators të inteligjencës artificiale që janë krijuar, domethënë që një foto ta kthen në një animacion, mjafton ta shkruash. Gjithë ditën jam marrë me të, edhe 2-3 ditë jam marrë me të. Pra, është shumë është ne jemi bërë pronë e AI-s. Jemi bërë, domethënë, është bërë inteligjenca artificiale, është bërë pjesë e jona. Pra, si mund të them, binjaku ynë digital, shoku im më i ngushtë, domethënë, por ka dhe efekte anësore që po krijon. Pikërisht para se me kalu te efektet negative, Erman, dua të flas për këtë sepse e përmendet ti, pra po krijohen video, po gjenerohen edhe këngë të ndryshme përmes AI, madje po pëlqejnë edhe më shumë se këngët që vinë direkt nga artistët. Shiko, pëlqejnë më shumë sepse gjërat që krijohen nga inteligjenca artificiale bin shumë në sy, domethënë, edhe janë shumë, domethënë, tërheqin shumë vëmendje dhe prandaj krijohet, domethënë, bëhet kjo.